Dashi. Dashi Productions i 26 i 4 2013 Aktualisht gjindem në Republikën Federale Gjermanisë RFG ashtu e quajtur në Frankfurt am Main përballë të ndërtesës së konsullatës së Republikës së Kosovës i manipuluar që 4 muaj duke qëndruar në këtë ndërtesë manipulimet në diasporë sistematike e individuale e kam përgatitur një tekst një rap, një vjesht rap shqip kosovar dhe tash dua të prezentoj projektin tim nga Genius Art dhe kompania Dash Productions Genius Productions Art dhe artista Genius Arts and Artists Genius Arts and Artists Dëgjon Yeah. Qa ka ndodh, çka s'ka ndodh, çka ki, pse s'po fol, dash nga diaspora, leni ato fora, tu rrit nera që dora, unë jam kosovar, shqiptar, gene dardane, nëse e keni nusën e mirë, atëherë mane, i lajme ato thashe thënë, na dojme vonë me nejt, gjatë në flejt, me bli prodhime shumë shtrejt, me mësu, me studiu, me festu, me bo ekstrem sporte, me shoke, me bashkëshorte, me ngrën dhe me pi, deri në skaj, në qytet, me rroshulla e me skateboarde, ende punojmi toka, rujmi gjajen, kapitalin, edhe i dojmi sokat, babgjyshallarët tonë i kanë një edhe i kanë pa në për Kosovë, se si kërsasin topa, tash qka me bo, s'pe din mo, a që të veti dashin, se tu ardh të shoh. Dashi po thot se krejt bëhet mirë Nëse ki probleme dashin Duhesh me thirr Pak vështirë Kush do rap lirë Duhet dikon tjetër me thirr Dashi, Kosovar i lirë I lirë e ju i lirë I lirët kanë qenë para ardhësi E dashi është euro ardhës Se bon shumë deviza Rapi jem fluturon shumë shpejt si miza Si Boeing EADS aeroplan se ti veç të shpia rrin edhe aerokrem po han qashtu thot pa buk tesha s'ki veç pamuk po don diçka prej meje po të thom n'cuk jom si ai i malit bylbyli zëri jem ka tingull si fylli jom si ai Selimi vjen te unë rrin pak përshëndet e shihmi nimi shokën maje se një herë vjen pranvera tani vera vjeshta E tani dimri, jam si ai Sokoli Nëse je njeri i mirë edhe i zoti unë të foli Dashi nuk është ai i trashi, i madhi, i vogli As shumë i holli, artist shkrimtar si Fanolli I këndshëm si ravioli, edhe i shpejt si futbolli Por ka një herë edhe ma i shpejt si drita Dashi, i ri i pasur, i rrezikshëm Vetëm bon hita, Dashi Productions Apo don flow edhe beatsa Dëgjuesi thot, kur e kom nije këtë kangë sefte Kish qenë aq e mirë, u çudita Në Kosovë në borë, kur s'u zavita Qesh i vogël dhe u rrita Mësuse e Kosovës, thuj nxënësve tuja Femrat nuk kanë pidha po klita Sa e shkurt, sot po doket dita Tregët po mushen me njerëz të ri Faktori demografik tu rrit se veç tu qit S'ka kurgjo tjetër çka me bo Se bëthën e mirë o Kosovë juve kërkushi s'po ju bjen në fi Jepni kontrat këti edhe ati Jo jo dashi number one edhe kurgjo tjetër s'don me ni Do po thojnë krejt na keni bo thi Do pi kallin edhe pi pin disa lule manipuluse hipnotizuse Do po ngrejnë dhi Dashi number one kurgjo tjetër s'po don me ni Jepni ati, jepi këti Deviza s'po kena shumë çudi Me shkru jo, me kqyr jo O diktator mi hangsh dy vo Dasha nuk, nuk janë terrorista Nuk janë komunista Nuk janë nacista Nëse s'kam kurgjo une i vjedhi Bitat edhe i boj me pista Copa copa, budallet rinj e hajnë si lopa O njeri kemi nevoj për shumë prodhime. Inovacione, për shembull futbollistit të mirë i duhen ekvipmente si trener ka edhe topi, kuptove tash? Dashi nuk është njeri, dashi është dash. Artist, rapper, businessman, politikan, u më the të thash, ballistat e kanë patur, patur kohën edhe e kanë, por gjenerata jonë është tash mbrapa kokës. Si quhet ana e prapshme e kokës? Përpara balli, qato e di, dashi në diaspor, manipulime tregtare plot. Mue mos um jep vi, mos um jep vi, mue mos um jep vi, mue mos um jep vi, mue mos um jep vi, mos um jep vi. Vi, diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue e mi kor. Yeah, Dashi Production. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue e mi kor. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue e mi kor. Mi punue e mi kor. Tokat tona, mi punue e mi kor. Diaspor, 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 kur do të vin ajo ditë, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue e mi kor. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue edhe mi kor. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue edhe mi kor. Në tokat tona mi punue edhe mi kor. Tokat tona, diaspor, diaspor. Kur do të vin ajo ditë, kur do të vin ajo ditë, Kosovar, shqiptar, genius, kejt tru, luftar, high-tech i natës, por s'ka luft ku me shku. Luftar i natës edhe vit te armiku dhe ja jap një surprizë në gjumë, sytë e natës edhe armikun shumë mirë e shof. Krejt high-tech, krejt trupi edhe kryet e mbuluar me tesha që nuk e lëshojnë plumin, genius trunin, sur um rrok plumi prej majës së flokëve deri te thuni. Armikun e thej në tërë të natës, e çliroj Prishtinën, qytetin tem, qytetin e vatrës. Luftojmë për trege të lirë, për zhvillim ekonomik. Jemi të ri, të pasur, të rrezikshëm, ju të frikshëm, ju jeni të ligshëm. Na ekologjik, kush e ka kilen tash, kush e ka kilen tash, kush e ka kilen tash. High-tech ushtar të kohës moderne me software sy të prodhuar nga dashi, armët të tona më të mira se bareti dhe kallashi. Dash, dallash, vargash, më thu edhe të thash, arkadesh, shoki, shoqi, komshi, kadal javash, bota është e jona, por na nuk jemi vetun, jemi bovaki ma të fortit tash në këtë botë. Armiqit u dhihen edhe metun, armiqit u dhihen edhe metun, edhe metun. Tash, por çka bëhet në të ardhmen, në futur, dashi i hatashëm, bur për te bur, gjuhën shqip gujën lëkur, teshat kat, tyje ta bën game over edhe mat. Tyje ta bën game over edhe mat, plot plane, për repin botëror edhe shqiptar, tekset i metin shembullor edhe të mbar, punët e marit krejt krejt i di, edhe pak specialist trek tregti, prej ardhjen malsor, fisi hoti, e pastër far, kemi toka edhe ar, tash në diaspor krejt po mundohen me naj mar, shumë artistave goja ju ka ba var, mos u tutni se vjen hoxha të ligat me ja mar, Gjilan, Dardan, Prishtin, Podujevë, Horgosh, Gjushef, Sisos, Rogan, ajo far, ajo far, ajo far, ajo far. Diaspor, diaspor, kur vjen ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue edhe mi kor. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue edhe mi kor. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue edhe mi kor. Diaspor, diaspor, kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punue edhe mi kor. Diaspor, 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 diaspor. Kur do të vin ajo ditë, po ve dashi, kur do të vin ajo ditë. Po ve dashi Që të kthehemi Ti punojmi Tokat tona Edhe mi kor Edhe po ve dashi Diaspor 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 Dashi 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 Ajo dit që të kthehemi Në tokat tona Mi punue edhe mi kor Arts edhe Artists Project. Diaspor Kur do të vin ajo Genius dit që të kthehemi Arte dhe Në tokat artista tona Mi projekte. punue edhe mi kor Kosovë, Diaspor Diaspor Shqipëri, Kur do të vin ajo dit Mal Që Zi, të kthehemi në tokat tona Maqedoni, Punue edhe me kor Diaspor Kudo që diaspor, flitet diaspor, gjuha shqipe diaspor, dhe mbahet diaspor, kultura Kur do të vin ajo shqiptare, dit që të kthehemi kosovare, në dardane, tokat tona Me gene. punue edhe me kor Diaspor, diaspor, diaspor Kur do të vin ajo dit Kur do të vin ajo dit Diaspor Kur do të vin Kur do ajo të vin dit ajo ditë? Kur do të Kur vin do të ajo vin ajo dit Kur do të vin ajo Që dit të kthehemi në Kur do të tokat vin ajo tona, dit mi Ajo punu dit edhe me kor Diaspor Yeah Unë po shof partizanat e vjetër me yllat të kuq e të rajtur, të gënjur, të vuajtur. Baba jem unë puq, nuk kanë faj këta atëhere koha ashtu ka qenë. Po thojnë Kosova në treget internacionale ende nuk po ofron sen. S'ka me qenin e sharit, se ai e ngon shqiptarin, kosovarin edhe rrin ven. Po thot Gjermani, si t'vin kosovari, ai na then. Po po, ai ta then. Krye tyje. Femnat kosovare krejt botës i kanë ra në syje. Po na izolojnë, po na rehin, po na observojnë, manipulojnë, qikave, femrave, mbrapa pishkojnë, edhe qkas po na thojnë, na jemi njerëz të lirë, kulturum, civilizum, punëtor, shkencëtar, talenta, inovator, me vizione s'po na lojnë, mu kthy, s'po na lojnë, mu kthy. I marrin ideja tona me zor edhe neve dojnë me na dhon veç senta, neve dojnë me na dhon veç senta, veç senta. Tradhti rena, s'kena ende parti Mos rini në rrugë, hini mrena Mos dilni prej Kosovës dhe Shqipërisë Maqedonisë, ku do që jeni Se këtu në vendet e huja Kur gjo nuk keni Vetëm për të ju bërë probleme vini Atje s'keni këtu s'keni edhe ma hiq Diaspora është e huja Misioni i juve u krye tash nuk, nuk ka ma Milošević Diaspor, diaspor, diaspor Kur vjen ajo ditë që të kthehemi në tokat tona Mi punue edhe mi kor Diaspor, diaspor, diaspor Kur vjen ajo ditë që të kthehemi në tokat tona Mi punue edhe mi kor Diaspor, diaspor Kur vjen ajo ditë që të kthehemi në tokat tona Mi punue edhe mi kor Kur vjen ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punu edhe mi kor Dashi. Diaspor, diaspor, diaspor Të në tokë Kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punu edhe mi kor Kur do të vin ajo ditë Kur do të vin ajo ditë diaspor Diaspor, diaspor Kur do të vin ajo ditë që të kthehemi në tokat tona mi punu edhe mi kor Diaspor, diaspor, diaspor Dashi Productions Diaspor, diaspor Diaspor, diaspor Kur do të vin ajo ditë Kur do të vin ajo Kur do të vin ajo ditë Diaspor, diaspor.